Rreth 670 studentë janë regjistruar për herë të parë në deg të ndryshme të Universitetit Fanoli në Korçë, ndërkohë që kjo shifër pritet të rritet me raundin e tretë të regjistrimeve. Krahasuar me një vit më parë, ku 3700 studentë ndoqën studimet e tyre në deg të ndryshme të këtij universiteti, këtë vit kjo shifër është rritur dhe aktualisht janë rreth 4200 studentë që do të ndjekin programe të ndryshme studimi. Ndërkohë që situata sa i takon degëve më të preferuara për studentët tregon një ndërgjegjësim të tyre. Infermieria apo degë të fakultetit ekonomik mbeten më të kërkuara dhe të parapëlqyerat nga këta studentë. Kërkesat e tregut punës kanë bërë që studentët të orientohen drejt programeve të studimit që ofrojnë më shumë mundësi për ta në tregun vendas apo të huaj, por nga ana tjetër, disa nga programet e mësuesisë mbeten më pak të kërkuara. Shifrat janë kënaqshëm krahasuar gjithnjë me një vit më parë, por jo me ato kuotat e pritshme. Dhe si që kam theksuar edhe më përpara, edhe në takimet, edhe me mediat, edhe me grupet e punës këtu, dihet cilat janë programet më të preferuara dhe programet më pak të preferuara. Tani njerëzit orientohen më shumë drejt tregut, për mundësinë e punësimit e para, dhe e dytat e barierat që vendosen filtrat për të hyrë në këto programe studimi. Por, më pak janë gjithnjë degët e mësuesisë. Kjo për shumë arsye, e para është mesatarja vendosur që është më lartë sa programet e tjera, tregu i punës, doshta dhe universitetet më të mëdha Tirana që fitin pjesën e mirë të studentëve që e penalizojnë në një farë mënyrë universitetet e vetë. Jemi një para një situate jo të zakonshme, si që është pandemia dhe në gjovë se semestrin e dytë të vitit kaluar akademik në kapit pa pregatitur, këtë vit duhet jemi të pregatitur për gjitha mënyrat e mësimdhënjes. Fati i mirë të quajmë në thonjëza i universiteteve të vogla që kanë pak student, në lejon që ne të bëjmë leksionet në për auditore, sepse ka një numër të kufizuar studentësh, që në përsalat duke zbatuar të gjitha masat anti-Covid, mund të zhvillohen leksionet në përgjithësi pothuajse të gjithë. Por, gjithashtu, vazhdon dhe trajnimi i pedagogëve për të qenë të përgatitur për në një rast të mbylljes eventuale të universitetit, që të mos ngelen mrapa të kemi edhe leksionet online, në përmjet platformës që kemi.